Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira. Allahun Celle ve Ala falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Lavdata dhe bekimet Allahu qofshin Muhammedin sallallahu alaihi ve sellem, i familjet, i shokët dhe të gjitha që ndjekin rrugën e tyre deri në fund të kësaj bote. Të ndërruar vëllezër, jemi edhe sot në takimin tonë në ligjëratën e namazit të sabahut dhe jemi duke trajtuar temat të cilat flasin për njerëzit e përzjedhur, për ata që Allahu te bareke tuala i zgjodhi që të jenë mësuesit e njerëzimit. Ata i mësuan njerëzit me shpallet Zotit Xhelel Xhelaluhu. Andaj nga mesi njerëzve Allahu ka përzjedhur njerëz të cilët bartin shpallin Allahut. E këto shpallet janë mësime që Allahu me to i udhëzon njerëzit, i përmirësan, i informon për gjërat caktuara që atyru duhen. Dhe kemi thënë se njohje e kësaj kategorie të shoqërisë, e kësaj kategorie të njerëzve është e domosdoshme për arsyet shumë të që i kemë përmendur në fillim të këti cikli ligjëratash. Kemë përmendur në takimin e fundit se këta pejgamber në kuadrë të mësimeve të shumë të që le i dhanë dhe ne mësuan, janë edhe mësimet e jetës, në mëndon të që i kanë bëjmë me regullat dhe ligjit e jetës. Allahu Gjela Gjelaluhu këtë dunja, këtë botë, po dhe këtë kosmos dhe këtë që ka egziston, Allahu Gjellewala e ka ndërtuar mbi ligje, mbi regula. Nuk ka kaos, nuk lëviz asgjë përvese dhe nuk ndodh asgjë përvese përputhe me këto ligje, me këto regula. Këto ligjet Allahut kosmologike që funksionin kosmos e natyrë. Dhe ka ligje tira që janë ligjet Allahut shëriatike, të shpalljes, të fetare, që Allahu i shpall dhe kërka nga njerë të zbatohen. E kategoria e parë ligjeve që është ligjet kosmologike, këto jenë të pandryshushme. Njeri ju duhet me mësu këto që ti përshtate këture ligjeve dhe ti kupton gjërat në përputhe me këto ligje. Për shembull, gjdo zbulim që njeri ju diri më tani e ka bërë, gjdo shpikje, në qëfar dhe fushë e qoftë, realisht ka qenë përputhe me këto ligje. Ligjet Allahot të azogjel natyrë, fizika, ligjet e fizikës, ligjet e kimisë, e kështu më radhë, janë ligje që në basë të njërë kanë zbuluar, nuk mund më dhalë jashtë të ligjeve, e pa mund shmë është. Këndaj Allahot azogjel i ka detyruar njërë që të punojnë përputhe me këto ligje. Ata i përshtatë të ligjeve të këtila dhe në basë të tyre pastaj i a lehtësojnë jetën vetësyre, apo edhe i a vështirësojnë. E për shumë këto ligje, veçanërisht ato që kanë bëjë për shoqërinë, si ndërtohet shoqëria, si funksionon shoqëria, si ruhen begatit, si mbrojmë nga fatkeqësit, janë ligje. Ne kam mësuar pejgamberin e Allahut te bareke ve teala. Për disa nga këto ligje kam folur në takimin e kaluar, mirë po këto janë ligje të shumta dhe janë shumë të rëndësishme. Ne madje këtu në xhami kemi pas një cikë ligjëratash, domthonë, për këto ligje, ku ka pas ligjërat që ka folur për një ligje, apo dy ligjërata për një ligje këtu më radh, për shkak se janë shumë të rëndësishme. Normat hyjnore, rregullat, dispozitat, ligjet e Allahut xhalla xhelaluhu që funksionojnë dhe veprojnë mbi njeriu. Dua që të vazhdoj sot me disa nga këto ligje, sa për treguese për çka na ka mësuar pejgamberi Allahu te barekotana, dhe sa më rëndësi mësimet e tyre. Atje kemi thënë tek takimi i kaluar se nga ligjet është se fundi i takon të mirëve, të devotshmëve. Allahu ka thënë al-aqibatu lil-muttaqin. Fundi i takon të devotshmëve, njerëzve të mirë. Ne kemi sill shembull për këtë. Në rrëfimin e Nuhit alayhis salam, në rrëfimin e Ibrahimit alayhis salam, në rrëfimin e Musait alayhis salam, Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se si ka takuar fundi njerëzve të cilët kanë luftuar për të drejtën dhe kanë luftuar për besimin e duhur në
Zotin Gjela Gjelali Hu. Në kodrë sa është një ligj tjetër, që Allahu Gjellala fletë për ta, aja është ligji i rënimit të shëqërive. Nëse i parë është ligji i ndërtimit të shëqërive, se ndërtojnë një bazën e drejtsisë dhe një bazën e dëvëshmërisë, edhe ligji i rënimit të shëqërive. Pse bjen një shëqëri? Pse shkatruat një popull? Veçanërisht në të kaluarën Allahu të barë e këtëra, ka shkatruar edhe në kuptim të shfarosjes, edhe në kuptim të dërgimit të drejt për e të dënimit. Epse kjo mënyrë e intervenimit ka marrë fund në atë formë që ka qenë maherët mas arës e Muhammedit sallallahu alaihi sallam. Ka pas të dhini nga popu që Allahu Gjellewale i ka shkatruar me vërshime, si kësë është populli Nuhit alaihi sallam. Ka pas nga ta që Allahu i ka shkatruar me një britëm, me një zëtët mërshëm që o ka plasë zamërën nga brendia, Zotë në rujtëve. E ka pasë forma ndryme që Allahu Gjellori ka dënuar. Ka dënuar popën e lutit, alehi sallatu wa sallam, përshka këtë veprëve të ndyta që kanë bërë. Duke i, në honë, për plasër për toke, i ka ngritë në lartësit në larta, pasaj i ka përmbysë dhe mbi ta ka lëshu ujë. Në honë, mënyrat e ndryshme të dënimit. E kur Allahu Gjellahu Ala flet për të mënyra, këtët nga ta ka që i kemi dënuar kështët, e kemi dënuar kështët, thët, wa ma kanë Allahu li adhulimahum, wa lakin kanu enfusum i adhulimun. Në suna në kebut, në jetin 14, Allahu thët, e gjitha këtu format dënimit, që këta i morën, wa ma kanë Allahu li adhulimahum, kjo regull. Allahu Gjellahu Ala nuk u bërë atyre padresi. Mirë pa ata i kam bëve të syre padresi. Në me thonë, si pasoj e zulumit, kam po zulum, kam po padresi, dhe si pasoj e kësaj, Allahu Gjellahu Ala i ka shkatrua. Pra në i padresia të në lëzër është punë e keqe, zulumi. Edhe pse padresia me madhe është shirku, normal. Si kurse ka thonë, Lokmani, birit e ti, inë shirke le dhulmun adhim. Shirku është padrësia me e madhe, është e vërtet. Mirë po, këta që Allah i ka shkatruar, nuk e kam pas vetëm problemin e shirkut. Por kam pas dhe forma tjetë e padrësis shoqërore. Dhe Allah u gjellera përshka këtë kësej padrësie shoqërore, ku i forti e ka shtyp të doptin, ku njerëzve të drejt e të mirë, o është kufizu hapsigra. Të këqit e kanë marrë ndorë qështjën e njerëzve. E format të ndryshme të manifestimit të padresisë. Allahu Gjellahu Ala i ka dënuar. Allahu Gjellahu Ala nuk e dënë padresinë. Nuk e dënë padresinë. Ma di sikur se ka thonë Ibn Tejmi Rahimullah në atë thënie e famshme në të kaluarën, se Allahu Gjellahu Gjellahu e ndihman një udhëheci të drejtë edhe në qofë se janë pabesimtarë. Nëse nuk e ndihman një udhëheci të padrejt edhe në qofë se në musliman. Kjo për dunjan, normal. Nëse ditë në gjykimit, tjera regula vlejnë, normal, apëtan. Në kuptim të besimit të mosbesimit e kështu. Po në dunja, nëse një njëri është i padrejt, edhe pësë është musliman, mund të të besojnë Zotin, mund të i krynë obligimet e saktuara. Mirë, por zullumqarë. I panzullum familjes vetë, kruës, fëmijëve, njerëzve, dëbët, jetimve, apo keqëpërdor mundësi që i ka të pushtetit e të pasurisë, mi bo një rëzullum, Allahu Gjellë Gjellali u e shkatran. Në format caktuar, ama Allahu Gjellali u e shkatran. Kjo e ligjë jelot. Padresia, pa tjetër se, do tjetë shkaktari kryesur për me e rënu qatë njëre. Pa drejtë. Nëse ka punëtori u bon pa drejtë. Nëse është në pushtet, bëmë padrejt. E kështu më ratë. Prandaj, padresia të nërmëzër, është regullë, pejgamberi të lotë në kam suar. Pse Allahu Gjellë Gjellaluhu, dhe me thonë, dënën, rënën, shoqërije, pushtete, mundësi që njerës kanë, për sebeb të padresis, zulumit. Andaj, ka thonë pejgamberi, sallallahu sallam, i të ku dhulme,
fa inna dhulma dhulumatun jau me l'kijama. Ruajni nga padresia, nga zulume, nga se zulume shëndrojt në erësira, në kuptim dënimit, në ditë në gjyshkimit. Sikur se thëmë të na, kur dritë s'ki me po? Kjo dhulumat, kjo njerë që bënë zulum, nuk shë dritë. Nga se ka fikur dritën e shpëtimit të ti me zulumin që ka bëllë në rrujtë. E zulumin është i keqë. E zulumin të një ka format shumë të ka shpjegime në dritë atë që bënë. Ama, me po zulumin është keqë. Ma dje, në kemi mësuar, disare kemi dëgjuar, që është Allahu Gjallavala i ka dënuar ata që i ka bëllë zulumin dhe kujtë dhe kafshve. Aja grua që ka përfundu në gjehnem, pse e ka keqësrejtu, e ka bozëllëm një matëseje, e ka mshelë shpe, se ka lonë lërshëm me frimu, lërshëm me lëviz, asë se ka ushqy, e asë se ka lënë matësën vetë të ushqet, dirë se ka ngurë matëseja, zullëm. Pse i bënë zullëm, me pse mundët. Shikani, për këtë arsye Allah ka qënë gjenem. Kjo më nështë ka mundë me konë besimtare, kësë për dhe të pegamerë thëmë, ka qenë, jo besimtare, ka bozëllëm, jo, ja. Ka thonë pejgamberi sëmë, dekhaleti nare fi hirre, ka hi në gjehenem për një matës. Zdobohon që aty mbetit për gjithmonë. Ka më të cjur besimtari ke grua. Nuk jep hadithi për shkrimin e besimit saj. Po hadithi e përshuan veprimin e saj, gjendin e saj. Kjo është më rëndësi me kuptu. Adhe ka hi në gjehenem, si pasoj e padresisë. Pastaj, pejgamberi s.a.s. ka përmenë se kër është ankuar një pal të pejgamberi s.a.s. për një grua e cila i kushtën vëmendje disa dhurimeve të caktuara. Namazin e falë, ma dje dhe shijet, natën ka falët. Mirë për çka i bënë zullum kër shijet. Ka thonë pejgamberi s.a.s. hije finnar, nëse e vazhën me këtë zullum, a e shkën gjehnem. Nga se zlumit e njerëzë i hanë të mirët. Pse? Nëse njerë i bëndi kujtë keqë, që i shpaguhet kjo? Shpaguhet me? Me punë të tina. Ose punë të soja. Jep namazin e natës, jep agjerimin e të njetë pa kur gjë. A ne i zlumit është i keqë. Zlumit i jarën njerët edhe ndikimin, edhe pushtetin. Po jarën edhe punë të Allah në rujtë. Por dhe kjo është ligjë që Allahu Xhelalu ka përmendur në Kur'an dhe e ka përmendur se popujt e mërshëm janë shkatruar si pasojë e zullumit. Ka bu zullum. Gjithashtu nga ato ligje të tjera që Allahu Xhelalu përmend është edhe ligji i mund ta quajmë kët rotacionit apo. Nuk ka ndonjë mundësi në njëri përjetësisht me pasë diqka, asë pushtet e asë pasuri. Allahu Azza wa Jalla i thojnë sunnetul al-mudawala. Dohon, sot dhe ka dikush, ne e se e mërë dikush. Sot dikush është nalt, e si dhe dunjoja vjen pusht. Qështët, e këpo, si punë e rotës, sot dhe. Dikush është nalt, ta një kursit e të rota qka bëna, e shkën duke rote pusht. E kjo që kun pusht, hyp nalt, të dhe. Qërë dunjoja funksion. Allahu Azza wa Jalla thotë, në da wiluha bejnë nësë. Kështu që janë ditë e dunjas, ne i silim në mes njerës. Kjo legjë, amëton. Madi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë legjë e ka përdor edhe me një rast ku dështë aty menja asë mund të nashkan farë, amëton. Njerë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe më thonë, ka garu deveja ti edhe një rast ka fitu, pas taj me një rast ka humbë, ka në këshurë se Allah Azza wa Jalla, aj që fitën sëtë, humbë nesër, gjithmonë që shtotë, ju në kuptim të punëve të mira, vërdo me ngritë një punë të mira, po në kuptim të qështëve në dunja, sëtë mund në kone, ke po njëri furt e ishnosh, nesër dhe pësosh, së mosh, ushë në pasë sot nesër s'ki, e këllë i që në mësën, se gjendje ndryshojnë. Edhe njëri nuk ka arsye me konë arrogant, me ndje madhë, për shkak se mund tjetë në pozicion caktumë sot, apëton. Pse? Esër bosh, ma poshtë, kosht nuk qyra, apëton. Shkani një përshambull edhe
Mund shumë jetë në përdeshme njerë se dedje kanë pas, ndikim kanë pas për shtetë, së s'kanë korgjë, ko është i këfyra të? Nëse s'kanë lomë fjallë të mira, s'kanë lomë punë të mira, apo? Njerëzit me i respektu mbi bazën e të mirë t'yne, sa për për shtetë, njerëzit pes pare se përse s'ka mu, i ka shku. Ata edhe Harun e Rëshidi, ka qenë për halive të naj, njohër, apë thëmë. Ma dje aq është zgjeru pushteti i ti në të ku, i ka zgjeru shumë, të më shtetë në islam në atë ku, në kone e hershme, sa që ka thonë, në ka që ka qenë i gjonë, i ka thonë në rave, kër i ka pomi të ka thonë, shkoni ka dëni, shkoni ka dëni, ama ku do që të të një shion, mu ka me marë breqet e ty në, që a që koni i gjonë shtetë, shumë e ka zgjeru, edhe kër i ka ardhë vdekja, do në, e ka qitë kokën tokë, me kërku rahmet në Allah, të ka thonë, jamen la je zale mulku, irhamen këtë zale mulku, o të që, kur nuk hum për shtetit, Allahu të zërë, të kur, së në ranë Allahu, kur, gjithë është i fuqeshme, më shëraj ato që i shkaj për shtetit, aftën. E patë se e patë, ama shkaj, e njëri, kjo ligjë Allahu të është, kur s'ki mundësime, ke pa njerë për shamun, ta juve një për shtetit, po heq kur s'ka veç shnetën që i ka. Kur është nash, dje u smutve, dihmoju dvarfurve, dihmoju pleqve, njëse bosh, vet plak është, e shesh është me koni dëpte, ki dhimbje, lëndosh, lete, kalan gjendje, njëri e ke po, është thmi, pasaj zhvilluat, e rritet, e pjekët, e forcuat, e pasaj shkëndu kera, bjen prap me një thmi, sa thëmë. Në pleqni kur është, kjo ndryshimi që ndodhë njerët, tilkel e jam, këtu e në ditë, sa di këtu, njëse kështë të levesë, apëtëm. Më nëzini njëri me kumë kënë nëzita Allahot gjithmonë, gjdo pozicion, ku të qëtë është, a është nalt, a është poshtë, a ka, a s'ka, i shëndetë shumë apo i smutë, në pushtet apo pa pushtet, me ndikim, pa ndikim, ku të qoftë, më nëzini me kumë kënë nëzita Allahot e barë këtëra. Nëse këtu tjera cira, këtu e levizin, apëtëm. Sa njerë s'mana i mashtran, situata saktuar, apo i harran shokët, i harran meqët, të menu që gjithë kërë meqët qatë vijë apëtën. Tani dikur mu, sa kërë kërë shëjë qatë. Tilke le jam, Allah, që të dhe në ditë? Në davë i luha, këj ligji i rotacionit të përën. Madje, ka thonë disa djetarë, në herë me në rast njone që ka qenë arrogant me pasurin që ka pasë, i kanë thonë, laudamet li gajrike ma wasëret i lejkë, i ka thonë të kishë me izgatë dikujtë, s'kishë martë të apo, fillon pasurije, fillon karrike, me zgatë dikujt, s'kesh marrë të i shkona e rrëqët e, po ati si ka zgatë, e u shkuet ka orë ty, që është asuj nuk zgatë, ja që në dikujt Allah që le vala për. Kjo jënë kuptim si kurse para, përshka këzullumit, jo, aja para të të qka është e? Ja të të qka, kjo është ligjë, shka një të dopsu, shka në të rapëtën. Nëndaj një dhe me qenë, gjithë mund kënasit Allah të gjërë, me njëf këtë ligjë. E këtu në kam su pejgamberi Allah që le vala, në kam su këtë ligjë. Se, thash pejgamberi se me devin e kam su. Ne kam su forma ndryshme se si, do në situata leviza, pëtën. Pa njerit me konë gjithmonë modest, i përullin, bamires, nga qëfar do pozion që është, ka për s'ka. Shukën e Allah Gjallahu Ala, kur t'i tisën besimtarët, banort e gjenetit, o se ri'u ila më gëfiret mi rabbikum, o gjennetin, ardhuhës se me vatë u lartë. Nëzitani e shpejtani ka, fali Allahot, dhe gjeneti, gjersia e të cilit është sa qijet e toka. Allah po të ngutëni, për kë është këtë gjenet, kush kanë këtë gjenet? Alledhine ju në fikune fi sërrai, o dërra. Ata që japin edhe kër i kanë punë shlirë, për edhe kër i mangusht, japin. Në gjithë mund janë në bëmirësi. Normalisht, sasia dalën, mundësia dalën, ama bëmirësia vazhdan. Aj me qka të ka ajep, me një gjysmë hurme, të në tënë me, e nëzirë vetë nga gjëhnejme Allah në rujtë. Përndaj, gjithë mund është i mirë, pavarësisht situata, për. Pse e një këtë leqë, sa të ki i njëse s'ki, këshme rratë. Kjo është leqë Allah Gjellewala që Allah të bërë dhe ka përmenë, në onë të në kam su pejgamber për këtë punëm. Dhe në fund du me përmenë të ndërruzër edhe ka ligjit shumë ta. Ligji i mbrojtjes, ligji i mbrojtjes, që është funksionën, aftëm,
qysh trunë Allahu, qysh mbronë Allahu të bare këta ala, pëtën. Ashtë legjë, ka ligja, funksionan, nuk përbash ashtu. Allahu thot, in të nësurullaha, jenë surkum, u i thëbit akdamekum. Nëse e ndihmoni Allahun, ju ndihmoni Allahu juve. Ligjë ndihmës dhe i përkrajës. Nëse ju ndihmoni kënë, Allahun, qysh me ndihmo Allahun? Mësimet e pejgamberës i përhapni. Nëse ndihmoni dhe, dhe më thonë, bëjni shkaktarët, këto mësim më u përhap, edhe e drejta më u përhap, edhe mire më u përhap, Allah ku minimuam. Ligjë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Ibni Abbasit, i riu kun, një ka mësu këtë dersë. I ka thonë, ihfadhillaha, ihfadhka. Ruje Allahun, trunë Allahu të jodhë. Ruje Allahun. Dhe njerëzit përsa, dhe më thonë, i përhapin të mirat, e përhapin mësimin e pejgamberve, i përhapin mësimin e shpallës, Allahu gjallahu le ndihmanë. E ati që Allahu ndihmanë, nuk ka kushën poshtë. Kjo e ligjë, i Allahu të regullë. Përndaj, njohje e këtë ligjë, dhe shumë tjera që ka, që Allahu gjallahu i ka përmanë, po duham i përmetëm si mosër, mësimet e pejgamberve që në kam zuë. Jenë pa dyshim se udhëzime të rëndësishme për jetën, në mësojnë si më u pozicionu, si më fitu ndihmin Allahut, si më rrujt begatit, si më rrujt shoqnin, më rrujt familjen, më rrujt vetën, si më usirë në qëfar të pozicionu që me, këtu e ligje, Allah në e kam su. Ato regullat fetare që janë, bo kështu këtën tjera, ato normal, ato e në tani, dhe më thonë, detajzime të këtyre ligjeve. Qysh me koni mirë, po, atje më sënë të feja. A më përqitosh me koni që sot, jenë ligjet tash Allahot, që të funksionon. A do me të ngritë Allahu, a do me të rritë Allahu, a do me të mbrojtë Allahu, gjallë gjallë. E shumë tjera nga ligje që Allah e ka përmanë, e kemi folë për tonë të kaluarën, realisht mirën nga mësimet e pejgamberve. A në shikoj pejgambert Allah gjallë vara, nuk në kam suveq namazin, agjerimin, haramin, largopi, kësë, heveq këtë. Në kam su dhe regula për jetën, që është me jetu, që është me ngrit, që është me zhvillu, që është me rrujt venin, shoshnin, që është me u lidh me zvit, e shumë tjera nga ato ligje që realisht disa për të në kemi përmendur. E kjo është një shembull i radhës i mësimet pejgamberëve që ata në kam suar për regullat e jetës, për funksionimin e ligjeve të Allahut xhallahu ala në njeriu, në shoshnin, po edhe në natyrë dhe në kosmos përgjithësi. Allah në rrën nga padresia, nga zulumi, edhe Allah në rrën nga zulum qartë, padrejtë, ndryshme, zili qartë, ndryshme. Allah Gjellewa në më mësuf që në qëfarë situatë që t'jemi, pavarësisht se si sidit rota e dunjas, apo, a jemi lartë, a jemi poshtë, a kuta që t'jemi, t'jemi kënësitë Allah Gjellewa, kjo më rëndësi. Kuta që t'jemi, t'jemi në kënësitë Allah të bare këtara. Dhe Allah Gjellewa në më mësuf që t'jemi ndjekë sëmsimet pejgamberët Allah të bare këtara, edhe në çfarë ndryshimi ti jemi me mëshirën e Allahut e me falin e Allahut dhe me kënaqësinë e tij. Me kaq për sot Allah shpëbleft. Takojmë në takimin e ardhshëm inshallah. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam besimin e gjithë.